Na ju kemi përkushtu edhe të moshuarve. Edhe familjarve tjerë të farefisit. Tash e ndryshit, tash martohen ma vonë, e lindin i fmi. Na i kemi rritë me rroga mesatare, unë e 4 fmi kam. Tash edhe ma gruja në të ka drejta, po jo me kalu edhe burin. Edhe na jemi të ke fundi shqiptarë në mentalitet. Na pikalojmë tash edhe evropiantë. Përshëndetje ndërume. Përshëndetje. Qysh je? Mirë, faleminderit. Mirë shumë. Me disponim? Edhe me disponim mirë. Mirë dukesh. Dore me shoqe. A, me shoqe të po, dhe. Po, po. Unë jam nga Gjakova. Nga Gjakova. Pensionere. Pensionere. Ishe edukatore. Re, jo bashkë re. Jo bashkë. Po s'pa dorzohem. A, po dorzohem. Qa të bënë fort kështu si krua? Që zorzohesh? Po, jenë shumë gjëra. Familia, shoqëria, shëndeti. Gjatë këtyre viteve, ke pasur si tani jetë? Bariera, sfida, pensioneri. Qysh po mendon, të pensionit a gjatë jetës? Jo, jetës, pensionit po e manash. Jeta, normal ka sfida. Jo, që ka qenë sfida ma e madhe? Që ka qenë ma e mundimshme për juve? Sakrifit, që këtë pas? Po, po, a kanë qenë kushtet ma ndryshe. Kemi pas familjet me ma shumë antarë, orarin të torën punë, angazhim kemi pas. A me ndonë që gratë kanë qenë matë përkushtuara? Kanë qenë matë përkushtuara, besa dhe matë forta, edhe mund me thonë edhe të zonjat, ja kanë arritë në gjitha anët. Sot, sa ka gratë zonje? Sot ka gratë sukseshme, që i admiroj, që kanë arritë shumë në jetë, po tash kanë ndryshu koha shumë të kaluarën. Çfarë për shembull është si? Na ju kemi përkushtu edhe të moshuarve. Sot? Edhe familjarve tjerë të farefisit. Tash e ndryshit, tash martohen ma vonë, e lindin një fmi. Lindin ma vonë edhe një fmi? Po. Se sot ma pak nuk dëshirën të lindin shumë fmi? Orarin e kanë ma gjatë punës, fmit kanë kërkesa ma shumë. Na i kemi rritë me rroga mesatare, unë e 4 fmi kam. A kanë qenë këto situata? Vështira për juve, të edhite 4 fmi, një nënë? Po, s'ka qenë e letë, ke qenë 9 orë lakë shtëpisë, shtëpia të mdha, kemi pasë mësafirë, hyrë e darje. Pse sot, pa, këtë reja, do më dhënë, nuk dëshirojnë e pasë fëmi shumë, një ose dy? Po, dikush e këqyrë karjerën, edhe atë fëmi dojnë bashkë me burën mi rritë, drejtë atë dëbëra barta mi pasë, edhe une jam që femra mës të injërohet, mës shkelet, po pak i kemi kalu, jo shkallë shkallë. A i kemi kalu po të? Po më naj. Be qëka i kemi kalu, i krua, drejtat? I kemi kalu të ashtë të fillu për shumë gjërave. Respekti ndaj tjerve. Të ashtë edhe ma gruja në të ka drejta, po jo me kalu edhe burin. A, me kalu. Se po të me kalu, burin nuk duhet me kalu, i krua? Ma, janë të zoj atë po. Jo atë pikë me shkohë. Po. Me shkollë, po mëndoj me kualifikime, me krejt, po tash krejt dojnë mi nda për gjysë. Se këto të në qenë barabartë 55.000 kruani një purë? Se i dëshirojnë këto drejtat barabartë? I dëshirojnë drejtat e barabartë, apo mu pëm duke që disa dhe pikalojnë. Pikalojnë? Po. A më do që po të dhe vetë ti këto? Ka divorce për qdo ditë. Për qdo gja ma të vogë dhe në divorcohen. Se pas të këto divorci po vinë? Edhe për gjërat vogla. E për para ka qenë e ndryshi. Oshtë mbajt familja, për hirë të fmive. E sot, a ka rase që nështë dhe kajnë fmi, ndahën shumë kemi rase që divorcojnë, bin po nuk mund të durojnë dhe vinë tek ndarja. Po, më ka njëherë ndarja, ndosha është gjithje, po dhe për gjërat vogla, unë e thamë nuk është gjëmë ja. Pësojnë fmit, edhe na jemi të ke fundi shqiptarë në mentalitet. Na pikalojmë tash edhe evropiantë. A duhet një mëse dy një partnerit t'ja japisht, nëse nuk është përmisuar gjatë viteve, viteve tëra, një përmisim për isa t'ja vëshëve? Oshtë mirë me japë mësi, normal. Me pasi tolerancë, një mirë kuptim, respekt. Sa e në tolerantë këto qiftet e reja? Sa ka tolerancë mes qifteve? Tash ka shumë pak. Por gjësi, shumica për mënaj. Se ka që edhe janë në regull. A që e kështë të
Gjithë grave një mesaj, një përësi, lidhe me gjitha ato që i bisedon? Grave ju kisha thonë që me qenë vetë vetja, me ju kushtu familjes, me majt raportet edhe me bashkëshortin, se jeta nuk është asë firmas kopsht me lule, ka batica, zbatica. Për ndërë shumë për kohë që ndajte me neve, s'ka përse, edhe juve ju prefte mbara, e... Qovqit me shëndete me jetë gjatë. Shumë falim, dhe suksese!